Ato që janë burimet e rritjes së ekonomisë të japin një këndvështrim të ri. Si funksionon ekonomia? Cili është roli i qeverisë? A ndihmojnë taksat më shumë se sa dëmtojnë? Këto janë vetëm disa nga pyetjet e shumta që zëvendës ministri i Financave dhe Ekonomisë Besart Kadia u përgjigj në një leksion të hapur me studentët e ekonomisë në Universitetin Luarasi, ku u diskutua libri Ekonomik si mendimit praktik me nocionet bazike të ekonomisë. Kadia teksa rekomandon leximin e librit. Shpreh se të kuptuarit e ekonomisë është përbërësi themelor për jetën e shoqërisë sonë. Do të falenderoj Universitetin në Luarasi faktikisht për mikpritjen që në dha dhe për organizimin me studentët për ide, për libra, për sfidat që ka ekonomia shqiptare. Ekonomik si mendim praktik është një libri përkthyer tashmë në Shqip, ku jep teoritë kryesore, politikën vendimarrëse se çfarë do të kemi parasysh kur shpërndajmë burimet financiare apo kur marrim vendime të tjera të buxhetit të shtetit dhe rolit të qeverisë. Dhe mendoj që nga akademia mund të shkojmë në atë që e quajmë edukimin financiar, ku edhe sipërmarrja dhe bizneset do të jenë të mirë formuara për sa i përket rolit të shtetit, rolit të tyre në shoqëri, procesit të rëndësishëm të komunikimit të problematikave në kohën e dur. Unë përshim vendimare për tregtinë e lirë, për politikat, për pagat e kështu me radhë. Dekani Fakultetit Ekonomik në Universitetin Luarasi, profesor Mateo Spao, thot se libri do u shërbej jo vetëm studentve. Fakulteti Ekonomik i Universitetit Luarasi naturisht do vjen aktivitetin e vet, në këtë rast nga pikpamja e edukimit të studentëve. Le të themi kështu një veprimtari për të përhapur dijet për ekonominë, për ekonominë e tregut, për në raport me teoritë liberale në përgjithësi. Dhe naturisht Universiteti Luarasi dhe Fakulteti Ekonomik janë promotor të këtyre doktrinave ekonomike, të këtyre teorive dhe naturisht aktivitetet tona janë edhe të adresuara në këtë drejtim. Ekonomik si mendimit praktik, një hyrje klasike në bazat e ekonomisë së tregut është një libër i cili është duke u përkthyer për lexuesit e vet në Europa zi dhe vende të tjera. Libri gjendet online dhe mund të shkarkohet pa pagesë në gjuhën angleze si dhe në gjuhën shqipe. Mundet të shkarkohet online falas libri www.econfan.org, pra nuk janë me pagesë dhe kjo është shumë e rëndësishme. Është një dije e aksesueshme për të gjithë